Folët këtë pa lidhje për menimin tim jon, për shembull Giovanna. Çaj duhet Giovannas me fol Giovanna? A kupton kush është Giovanna funi funit? Se Giovanna, a kupton, dishinërot me dy tre fjalë që mund të përnemesh ti dy tre gjëra se janë, a Kush? kupton, të realizume. Për kokë vllajt 22 video mi kanë çu i kom të vetat. Këtu në telefon, e mu si jom legend me janë A ne, nxjerr. kjo është, a kupton, me kërku fam me zor mu dishinërua, jo? A Se s'ka femër, a kush të kupton. tjetër, çfarë Po, bën? thujni- Problem thuja- stresi, se stresi e fliq. Thuj asaj Laskarës, e thuj se Arkimedi, mos u merr kot me Arkimedin, thuj kot. A kupto se i dim kush je, po ja ktheva për t'i tregu që o kare, mos u fut për me marr fam aty kot. Deshti kapi situatën ajo edhe u fut tash aty kot, pa jap Po, mendimin pisha, tim. unë i Edhe unë po thash. jap mendimin tim, edhe unë thash mendimin tim. Eskort e din krejt Shqipëria, Italia. Edhe unë mendim po jap, unë mendoj. Me që kam me mendime. A kupto, edhe i pash videot e saj, i kam telefon me rëpshpi 22 video, të episodit. Tash del ajo më kritika mu. O bish, unë, o për thom, a kupton, i thash edhe djes, takon me fol që duhet ty me përnem, po se tjetri i thash, i kam mërë, Vari më lesh në saj o o vllai e po. bisha, unë i thash, a kupton, a do më gju, Normal, në. Unë i thash, a i të kuptu, u thash, nënë e motrë, stresi, ka mërë goca, thuti s'ko janë murgesha, si bishen motra muslimane, me shami, i ka morë, i ka shi vet, edhe i ka qi gjithë shok, e ka bo kurva, çdo ty, a kupton, se stresi ka shi gjysmën e femrat e stradës, a i të kuptu, ti tash i të më mërë me stresin, se stresi ka 20 vjet karrierë, o shoku, jena rrit me kam të Dash tuja, një audite, e ke thana. parasysh, e ka tregu koha se kush je ti e kush jam unë. Kur ti ke qenë famoz, unë se kam ditë që të me thonë ti je famoz. A do Dash, kuptu të gjoshim kam të tuja, tash i folim drejt. Kam ram qafë dy tre herë në motër, O, vlla, ma ke lënë po. marrë o shoku jem. O edhe zemra unë vllai, pse që respekt ti je për ti o ty. vlla, ti je Unë tjetër pse gjë, nuk respekt, je o si bish. këta motërshira Unë që pse ti. respekt në vdek familjes, Ta se ke dum respekt por për ty gjithë. se ti je djali i mirë i vujtë, nuk je si lëpirsat që Unë mund të apo do ta mërzitem, dim për ty. O stres, unë mund të mërzitem disa gjëra, disa sene, pa amon, gjithmonë më ke respektuar shokun jem, edhe jam bojzlin ndaj teje. Se të kam rënë qan, dy tre herë. Po më të ruj karin, o brazer je, mo ta. Ka nevojë, a kupton, to Ecim përpara. me hy, a kupton, në vene ku s'duhet me hy, se me hy unë me përnem stresin, a kupton, me vunë sjedër stresin, unë jam, a kupton, shumë gjona mbrapa, edhe di O, shumë pa e gjona ti e di ndërkohë, që kena edhe shokun e salës në mes, aty ku jeti shokun e ngushtë, e di ti për ka, mos Pa e përmend di, më mo, emër. burrë, o bish, unë E di si si kena, o, pastaj Unë ti di ke, se ti ke, me salen ti ke, vet, ti ke, edhe ti ke, salen, po, e, e ke po jo thënë ti një ke fjalë, el parubi një herë në mes, Shqipëria ti respekt ke, për salen. o vllashko, ti ke el parubi një herë në mes, unë jam rrit me to që në rrugë të Belgjikës dhe kam një ndër vëllezërit më të vjetër e madh. E ka kuptuar tash, muhabetet si janë më mes nesh të budalliqe. Po ta dish që po të vetëm i gjan, në orën 7 tash, kur dalë kjo kongo për azer, këtu do digjen të stradën sot. E di bim shkurt ti muhabeti o bish. Për menimin tem nënë e motër, Indi. unë kam respekt për ty, respekt për Po, tjetrin, më zemër. jeni burra, rob të motët llafet këqija s'kam gjunë nga goja jote për atë kundërshtarin që mund të kesh pas ti, edhe ai Po, për ti, ty ti, jo, kanë botë. zënë respekt të dyja palë, si ti si ai. E keni mbyll si burrat muhabetin, mos përnemi mo emra, mos veni njerëzit në sedër, se me se për sedër, o shoku kena probleme tona për të mbyll, a kupton ne na funi kavallit, dale me vum sedër, stresin e tjetër e tjetër. Rrene mos u merrni me punë të njerëzve, o ka, po këshini punë të juja. Ha? Mos keni ku shku me stresin se e godasin me herë. What's up, my G? What's up? Qa bone, a shqiptar? E, jo, më jo, ka flet. Jo, në çuna që e kam shok femërie, ka ndalë për Amerike, i na mbledh Po pra, gjithë. pas e më duk s'thosh mos ai huj, apo ai ishte shqiptar, Jo. sa ishte? Shqiptar më re. Ah, Arizona, Ka shok të respekt. fëmirisë, ka ndarë gjithë nga Amerika e që i na mbledh. Jena kënej tash. Muhabeti është o shoku, a kupton? Si janë prek disa o plek që ki përnem për Samin. Ti ke thonë kush i servilizet Samit. A kupton kush i se jeni që ju ka majt, ju ka bo. Edhe mu mi ka dhënë 3.000, po s'ka pse më ndjek, se unë si servilizëm Samit. Sami mund të m'japë mi thon jap 5.000, tash ai stres mia, po se bëj unë atë gjë. Nuk e bëj unë atë gjë. Je ti shumë njerëz që nuk shiten. Unë kam çka kam, a kupton unë për shembull, a kupton zitohem, e them në gjë, a kupton pa vedia, po unë asnjëherë s'bëj gjëna për lekë bish, me presh shok mbes. Jo, I kam jo. mundësi, i kam mundësi që këtu mes Brukselit, i kam shok se i kanë shtëpi e plot me mall, e merr për kave e shoku tjetër ja the shtëpinë. Po unë si bëj të gjë, o bish. Ai do kupton rri me çuna se kanë shtëpinë plot me mall, e merr për kave e hutoj një, ja fus tjetrin merr në shtëpi, ja the shtëpinë. Po s'jam nga do në plan. Doj. Po, Na qesh mërzit o shpirt. Leje, leje. Po leje, leje. Ha? Po hekin pa leje. Po leje, leje. Ja kur t'iken, shive kur t'iken. Emra jote ta man hekin pa leje. E, ne i tërgë pak shëtara, ato balerina, që në Ah, iku. E tërgë i qitë. Po pse rrini aty? E, a e shqiptara? Po. A e gjërë jesa, që është Pala mërzit, bëj vllai kështu. Është ky i vogël që s'ka pëlqim. Ah. sa që është mërzit në në modër, sa ka mërzit. E, Jo, jo. ta veni mi si Milano. Jo, jo, ila në Shijak. A pse Shqipëria një që të ja? Po, midis Shijakut. Ose është parë me Lamborghini na, unë thosë në Itali rëp të shtëpisë. Midis Shijakut. Ke O, frate sa Shijak. Respekte, respekte për çunat e Shijakut. Për çunat do të thonë nga Shijaku se të Edhe parë. se asu si kam lëshue çdo lloj orari kam marrë dhe më kanë prit. Janë miqtë e Trafikantat, babës vjetër. trafikantat, trafikantat më të mëdhenj në Shqipëri që e kanë hap trafikun e mallit janë Shijaksat. Baba im i ka i ka i ka i ka miq të ngushtë Shijakut që në vitet 90-a, shtëpia e Shijakut. Na, Edhe më sa thanë, që është hajde për të bësh çfarë duash, lep. Po tash çfarë të bëjmë tash në orën 7. Tashi për 6 minuta Vlashko del terrori, ajo që ka bi djeg gjithë shqiptarisë. A do çuna jeni gati? Te kanali A jeni gati për Stresi 6 minuta? oficial në YouTube ta presim gjithë. A ke hap në pjesë terrorit? Jo, i kam nxjerrë unë pak. Kush është ajo? Tashi për Cila pak do është? dali. Ha? Cila është? Tashi bro? për pak do dali, për Na ke pak. bërë lamshë, po si ti nxjerr 50 muzikë një javë burr, na ke na ke hutuar. Ai, pa mos TikTok. Hajde. This is is a famous uh, song. Mi famous TikTok, I am actor, o Lene Lene. O Lene Lene, unë kisha pidhish, ma shpërthën karin, sot njerë që i. Where are you from? Austria, I'm from Albania, number one famous. You where you from you? Okay, I'm from you are from Albania. Because I'm too much Kosovo in Austria. Që do vesh aty? From Albania. Jo, unë kisha pidhish, që kisha qitë kretë si dërë. Ha? Ha? Shqiptar, faleminderit, fare. Aha. Thank you very much, unë kisha byllësh, ma shpërthën karin. A më burri mirë o burr, qa budalli A sa harrova, por se kujtova se jam kështu vetëm. o. Like dhe share, share dhe like. E çuna për 3 minuta del kënga re. Hajde, Futuni gjithë, ë, futuni gjithë të kanali im YouTube, Stresi Oficial, ta presim. Iksa të marrë herë si do të mësova bro. Hajde. Vazhdoni, vazhdoni, futuni gjithë. Drejt për drejt luftë motërqirave, Hajde s'ka çuna më. like dhe share. E, ato hapi lojë më bro, apo do bëj. Ja më bërë, jo, ja se edhe Po 5 e gojo, se minuta. kam lekun, po thash këtë. Ta kem live, disa veta kem live. Kjo është mi vet. 200, Edhe unë. 500, 700, 800, 900, 1000, Ha? 1100, Jo, jo. 1300, 1300, 1400, 1000. Tek gjena se ka prova. A ta ka bo zoti rrezkë, psa kam bujtë të djem. A jeni gati çuna? A jeni gati të qeni gati? A jeni gati, jeni gati E, 7 çfarë vetë thoni çuna? këtu vllai, në fund kur dali, ta gjësh. E pse nxorën një të bëjnë twerk që atyre, na kishe bo zoti rrezkë. A është s'ka një që si ato ngër thyje bu. Rob, a kishim të unë njerë, o lene, lene, o lene, lene, e ma jo të taman hekin pa lej, o lene, Po lene. gjaj, ma bëj ku i lash gotën, o? Se di kush, kush ma piu gotën. Ta ka pi Se ke piti ka A jeni gati çuna, shpërdonje, bëni share. Bëni share, jeni gati 7000 veta se vazhdoj edhe 3 minuta, edhe 3 minuta. Na, po tjere, Vllatko. Edhe 3 minuta, terror dyshi. Hajde çuna, gjithë bo, share, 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 share. Shpërdonje, shpërdonje, shpërdonje. Vëzim për jetë. Shpërdonje çuna. Qen ato qen, pand, panda euro. Do të blej xhubin. Mua, Po është vetë, a, o- a bale mund dorë ta bëj komplet unë, jo xhub, se është ve, është va. unë me ble mu. Do ta bëj një komplet. Po vari për kajnë robën e që lek kesh. Që qine e skor. E ketë kry me vllai. O lale, që pidhësh kanë ardhur, tu kanë ardhur të kolumbiana. U, që është më më shpërthin ka. Nuk di që unë, ti që unë nesër edhe Po vaj më lezhi rozë me se ta rringun ta ti dhimin. që ju lekët nesër. Pa, para doj bunë. Hajde çuna, bëni like dhe share. Bunë, pa, si shumë do. Share dhe like. Edhe 3 minuta. Ha? Hajde çuna se filloj, e, edhe 3 minuta, 3 minuta çuna. Ha? Jo, se kam lekë, Po, po, pra. sa kupton këtë për respekt, nuk ishe Nuk janë po hap. dhuratë në gjë. Ah, o fire, Allah. shive këtu, për 3 minuta futën e gjithë këtu, në YouTube, te linku. Edhe Shi, të janë lexojmë po gjitha gati, komentet po. që shkruajnë këtu, futën i Janë gjithë pa tash. gati. Janë pa gati. Këtu, te kanali im. E shef këtu, futën i gjithë te Stresi oficial në YouTube, tani del konga për 2 minuta dhe i A jeni lexojmë gjitha gati çuna, komentet. rëp gjithë zjarr ju dunon e motër, gjithë me zjarr, se ta kuptojmë se jena zjarr, a kupton, jena fajt edhe të stresit. Vetëm me zjarr. Zjarr. Futi këtë me zjarr, ju shoh me këtë me zjarr aty. Futi këtë. Hajde. Las tash do futen. Vetëm me zjarr, se t'japë kuptim, a kupton, I dhe ka nga me zjarr lajme, dhe futi faj. Jo më këtu, jo mos shkoni këtu zjarr, shkoni ke YouTube-i. Bravo, bravo. A Vjoca, po fol mirë Vjoca, se tek se të ndjenjat. Hajde çuna, gjithë bashkë edhe 2 minuta, edhe 2 minuta. Stres, o stres, o fire, o kardera, thonë njerëzit. A respekt, ju rrit zoti, shive gjithë rap si janë flagja, sa çuna të mirë. Desha ma lon TikTokun.